Mirëmëngjes dhe përshëndetje miq, mirë se u gjejmë edhe sot në takimin e kësaj të entejë në ditën e parë të muajit gusht. Data 1 sot, 1 gusht 2024, muaj të mbarë për të gjithë ju dhe pushimet mbara për ata të cilët nisin sot pushimet e verës. Jemi drejt për drejt në Ora News, në Radio 96.7 MHz dhe në Live Stream Ora News.tv, nisim emisionin Ora Juaj, siç do ditë në fakt nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Fillimisht duke ju njohur dhe përcjell lajmet dhe zhvillimet kryesore që kanë ndodhur së fundi dhe më pas kthehemi për komunikimin e përditshëm me ju përmes bisedave në studio. Fillimisht me lajmin nga vendi Ora News.tv, ish drejtuesi i policisë, politikanët dhe zyrtarët e lartë po përdorin numra anglez. Fiket Shëngjini, Çako, jemi prapë në operacion, pjesa analizës do të jetë gjithçka e kryer në bashkinë dhe prefekturën e Lezhës. Anita Jella u emërua në SPAK, KLB cakton për 3 muaj Suela Belulin në krye të akuzës Durrësit. Dosja në GKK, SPAK çon për gjykim 4 të huaj që fitonin deri 10.000 euro për trafik të emigrantëve. Emrin, ndezi zjarë për djegur në beturina 19 vjeçari gjenë vdekjen nga asfiksia. Kërkoj të dilte nga regjimi 21 bis, GKK rëzon kërkesën e të dënuarit për vrasjen e një polici. Aktivizohet tjetër vatër zjarë në Shëngjin, banesa u rezikua të digjet. Hetimi Ahmetajt i blokoj vilën në palas, Elda Dinaj, shoqja e Albina Maçkës, kërkon pronën i GKK. Siguria dhe hetimi Rumbullaku takon presidentin e policisë lendit Bavarisë. Dhe jashtë kontrollit, zjarin Malish kërkohet ndihmë nga ajri. Ekstradohen nga Italia dhe Zvicra 3 persona të dënuar për krime kundër pasurisë dhe pronës. Ania 19 vjeçare marinës italiane mbërri në Durrës. Arrestohet 29 vjeçari në Lushnjë, akuzohet për vrasje me paramendim. Jovana Nikolli nuk i ndahet në rendin Dumanit. Më ndalon takimet mua me urdhër. Çfarë shteti kemi ne kështu? Instat volumi i mallrave të transportuara me hekurudh u rrit me 2.8%. Në Burg për shpërdorim detyre GKK sekuestron apartamentin i shkryebashkiakut të Himarës. Zjarri në vend goxha i terreni me pisha vështirësoi ndërhyrje në Shëngjin në ndihmë dhe 2 avion nga Italia. Pamje dhe detajet, një turist holandez dhe një braziliane përfundojnë kanalin e Butrintit. U arrestua nga SPAK GKK në Burg kreun e prokurorisë Vlorë Aurel Zarka. Përshtatën lokalin për prostitucion dhe shitje drogave të forta, 6 arrestuar në Lezhë, 1 në kërkim. Zjarri në Shëngjin Çako ka më vatra situata në kontrol, do vlerësohen dëmet. Emrat qëlloi me armë zjarri në drejtim të një lokali në Kurbin, ratiset autorit 33 vjeçar. Mega operacioni i SPAK-ut zbar 2 vrasje, mes tyre dhe masakrën e Bradasheshit ku ekzekutuan 3 persona. U arrestua me urdhër të SPAK-ut, KLP pezullon nga detyra kryet prokurorin e Vlorës Aurel Zarka. SPAK-u i shtohen edhe 2 prokurori, ku janë 2 emrat që u miratuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Shpërthimi me triton ndaj biznesmenit në Kamës dënohet me burg Gjergj Cukali. Dosja 5D apeli i posaçëm lënë në burg ish drejtorit e Bashkisë së Tiranës, Redi Molle, Merglen Qatun dhe Taulan Tush. Ministria e Mbrojtjes, situata në Vatrën në fshatin Mal Shëngjin e stabilizuar. Ekskluzive 36 urdhër arreste nga SPAK, por është shumë pak të arrestuar, nga lista e të shumë kërkuarve. Nga Kina në Shqipëri me biçikletë, që i vani udhëtimi nga Kina deri tani ka zgjatur 1 muaj. Rahu një person aksi bulqisë Shupenz arrestohet 26 vjeçari në Tiranë shpallur në kërkim. Emrat operacioni masiv i SPAK-u të arrest shtëpije për ish gjyqtarin Elbasanit dhe zëvendës drejtorin e burgut Bradasheshit. Shiste drogë në zonat ndryshme të Kamzës arrestohet 16 vjeçari. Dhuruan bashkëshortet e tyre arrestohen 2 persona në Durrës. Ndezi zjarë dhe flakët dorën jashtë kontrolli duke djegur një sipërfaqe toke e pëson 45 vjeçari në skraparë. SPAK val arrestimesh me në disa qytete besohet për 36 urdhër arreste për sigurim kushtesh vrasje drogë, ska i prova generale.
Ngërdeci shtyhej seanca për mediun, avokati kërkoi kohë të njihet me përgjigjet e ekspertëve për 113 pyetje. Theu masën e sigurisë arrest në shtëpi, arrestohet në flagrancë 43 vjeçarin Bera. Zjarret masive merret nën kontroll situata në disa zona si paraqitet në Shëngjin. Shtyhej sërish seanca për Fredi Belerin, ja kur do të mbahet. Shohim lajmin nga politika. Berisha nesër para bashkisë ta tërheqim presver Kuerion Velje. Skandali mikrokredive, Partia Demokratike, dakord me Begajn, Bardhi gati për nisjen e hetimit parlamentar. Shëngjini 4 ditë në flak, ndreu në Oranjuz, fati madhë që s'kishte dëmtime në njërës, histori banale ajo që ngjarje lidhet me ndërtimet. Vendimi për gjatëshkën Balliu kushtetuesja zyrtarizoi rënien e shtetit si rjedhoj e sulmit të narko parlamentit. Berisha Venezuela mësim se me Ramën s'ka zgjedhje zjarret në vend i shërbej mafjes, ndërtimeve dhe drogës. Albulena prita meta zgjedh i bardhën për të freskuar larg Tiranës, incineratorit që nuk ekziston. Ministri i ri Vëngu transformim rrënjësor me dy porte, Marina Turistike Durrësit dhe Porti Tregtar. Balla, ishte një nder i madh për mua të shërbeja si ministri i brendshëm. Tabak kufton profesionistët e lirë, ti bashkohen Partisë Demokratike, kur bëhemi bashk, fitojmë shumë. Koreshi, votimi Spiropalit antikushtetues e Lisa shumë arrogante që mbron vetëm Ramën. Deti do ta cënonte. Meta Pirovëngu figure dyshim se vjen nga Porti Durrësit, Alabarit, emërimi i tij kundër interesave të vendit. Zvendëson Vangjel Davon Kristaq Kiço, komandohet prefekti Vlorës. Meta, pensionistët përballen me kosto maramendëse të jetesës. Mashtrimi me mikrokredit, Begaj, letër kuvendit, të mos politizohet problemi, duhet alarmoj institucionet. Spektakli për portin e Durrësit fshet dy skandale të rënda, Bozdo, prona publike, po kthehet në mol të ndaluar nga qeveria. Vëngu merë zyrtarisht detyrën, Ministria e Mbrojtjes mundësi për kontribut ndaj ADD-ut. Zjarret në vend meta, Shqipëria s'ka helikopter, çojnë ushtarë me lopata për të shuar zjarret dhe tendera i vjedhin. Balliu, hetim të menjëhershëm të gjendjes së forcave të armatosura, qeveria dështime zjarret u cenua siguria kombëtare. Wister mbyll mandatin në Shqipëri, do bëj tifo për ekipin kuqezi ku do të shkojë. Mori detyrën e re, po do ka zonë SPAK, ministri i ri të mbrojtjes, Piro Vëngu. Vokshi, shëndësia falas është mashtrimi më i madh i Ramës, Gesi Laçës dhe Barna të skaduar. Mandati Olda Gjaçkës zbardhet vendimi i kushtetueses mbi shkeljen që ka bërë parlamenti. Sula, një email mashtrues, prezentuar si mbesa e kryeministrit, vuri në lëvizje ministrin e arsimit, sikur më parë në historinë e qeverisë Rama. Zgjedhjet e pjesëshme në Himar testohen pajisjet e identifikimit elektronik të zgjedhësve. Ka qenë një rrugëtim konsoliduar, Ervin Meta i dorëzon stafetën Ministrit të Financave Petrit Malaj. Në kuadrët protokollit, tre ministra të rinë betohen të presidenti Begaj. Të liti të blesh të binë në Tiran, misioni pa mundu një qifti duen 72 vite për një apartament. Ndërka që vjojme zhvillimin nga rajoni. Osmani tregon propozimet e partive politike për caktimin e datës së zgjedhjeve. Kurti, Serbia vazhdon strategjinë e saj të fshehjes së krimit në përmjet fshehjes së kufomave. Kosova pjese pa tjetër sueshme e Serbis, Beogradi miraton deklaratën e kuvendit gjithë Serb. Dhunon dhe përplas me makinë 30 vjeçarin arrestohet shqiptarin në Greqi. Kroacia raporton ditën më të vështirë për zjarr fiksit, vendet e Ballkanit luftojnë flakët në valën e të nxehtit. Vatra të reja zjarrin në Greqi kërkohen të evakuohen banorët. Bum turistësh në Santorini, banorët të shqetësuar nuk i përballojmë dot,
s'kemi kapacitete. BBC Festivali Sun Hill i Dua Lipës synon të ndryshoj imazhin e Kosovës. Të raskapitur nga lufta me zjarre, zjarfiksit kroat flen gjumë të asfalti pasi kaluan natën për të fikur zjarret. Sërish protesta kundër nxjerrjes litiumit në Serbi. O'Brien, SBA po punon për të garantuar respektimin e marrëveshjes me Greqisë dhe Maqedoninë së Veriut. Zjarri i madh në Maqedoninë e Veriut raportohet për një viktim, evakuohen banorët. Rasti i Salim Mustafës në apel do të shqyrtohet ulja e dënimit për krime lufte. SBA donacion Kosovës Souvenir, një kombi shëndetshëm, është kombi fort. Çoni asociacionin kushtetuese Varheli rruga për në Bashkimin Evropian kalon nga dialogu. Mira protestoi në Serbi kundër marrëveshjes së minerës së litiumit me Bashkimin Evropian. Apeli i gjykatës speciale do të shqyrtojë sërish uljen e dënimit ndaj ish-komandantit të UÇK-s Mustafa. Shoferi serb të Kosovës afat edhe 10 ditë për të konvertuar patentat, ja çfarë ndodh nëse nuk e bëjnë. Më shkuan lotët për Distrian Kelmendi, isha e bindur që do fiton të Kosova të regoj vlera. Serbia tërgon synimet në Kosovës, deputeti Sanxhaku deklarata e botës serbe kërcenim për rajonin. Vrasja Amerikona Osmanit pas rigjukimit ish bashkëtuesit e shokuit ish palen sërish fajton. U arestua në Republikën e Maqedonisë së Veriut, frik për ekstradim të ish ushtarit UÇK-s në Serbi. Jo me lajmi nga bota. SBA thirrje Venezuelës të bëj sa më shpejt publike të dhënat e plota për zgjedhjet. Bashkimi Evropian dërgon pagesën e parë nga fondi 400 milion euro për autoritetin palestinez. Vrasja e liderit të Hamasit, New York Times, Khamenei ka dhënë urdhër që Irani godas Izraelin më njëherë. Katari ngre dyshime për të ardhmen e negociatave Izrael-Hamas. Ministri i Jashtëm Izraelit Hezbollahu mund të parandaloj luftën duke u tërhequr. Zelenski e gjithë bota po kërkon praninë e Rusisë në samitin e ardhshëm të paqes. Linja mesme pas vrasjes së liderit Hamasit, Topolai Hanie, e dinte që po i vinte rrotull vdekja pak muaj më parë ti u vraj gjithë familja. Presidencialet në Shtetet e Bashkuara Kamala Harris fiton Donald Trump me debat televiziv. Maduro sfidon Elon Musk në ndeshje, miliardieri pranon, nëse fiton do të dërgojë në Mars falas. Lundrimi në anije luksoze që u kthye në Makth, 200 pasagjerë të izoluar nga një epidemi. Helmim masiv në selile TikTokut në Singapore, 10 punonjës në spital. Një zjarr i madh detyron evakuimin në Rai dhe observatorit astronomik. Shpërthejnë fabriku shtarake në Bulgari, evakuohen banor, punëtorët. Gjendet në ngërmada, trupi i komandantit ushtarak të Hezbollahut. Francë, 80.000 pasagjerë të prekur pasi një stuhi ndërpret shërbimin e kurudor. Pa gjumë, tortura me ujë apo sulme nga qendë, raporti i OKB-s të paraburgosurit palestinez janë keq trajtuar. Agitatorët akuzohen për nxitje islamofobike dhe lidhjen e sulmit në Southport me muslimanët. Ngjurmët ishte marinësi amerikan i burgosur në Rusi. Europa në aksion diplomatik pas vrasjes së liderit Hamasit, lindja e mesme rrezikohet nga lufta totale. Dyshimi për spionazh nga Kina, Kongresi Amerikan detyron punonjësit të fshijnë TikTokun nga celularët. Rituale lutjesh për rreshje shiu, India në mes të valës së të nxehtit dhe thatësirës. Zbulohet rastësisht një thesar i vërtet dhe i rrallë me monedha romake. Vetëm disa vizitorë në vit UNESCO shton në listë ishullin Mahnitës.
zbulojnë varet e reja, 973 fëmijë ndigjen mbundjetën në shkollat me konvikt në SBA. Darka Aragosta për mbretin Charles i kushtoi presidencës së Francës 450.000 euro. Familjet izraelite po kërkojnë pasardhës nga djemtë e tyre të vdekur. Shpërthejnë trazira në Venezuelë, protesta dhe pretendime për mashtrime me zgjedhjet. Blinken SBA nuk është e përfshirë në vrasjen e liderit Hamasit. Izraeli vret dy terroristë kryesor në 6 orë, sa i rëndësishëm ishte Hania. Putini rrit pagat për vullnetarët për luftuar në Ukrainë. Puthja e Macron me ministren Loret Olimpike po të shmenë rjetin. Shpërndande në WhatsApp foto seksualet të dëmiturve ish prezentuar si BBC-s paraqitet në gjykatë. Vrasja e tre vajzave protest në Britani, 39 policë plagosen nga demonstruesit në Southport. Kjevi përballet me sulm masiv me dronë. Kishte parkuar gabim polici godet me grusht afrikano-amerikane. Raporti OKB-s para burgosurit palestinez janë përballur me torturë dhe keq trajtime. Ne kushtojmë lajmin nga sporti. Loret Olimpike jasa kushton një medalje ari shpërblimet për sportistët që fitojnë vendin në podium. Ish kampioni i UFC-në lashe me ligjin Conor McGregor ndalohet të drejtoj makinën për 2 vite. Mati shkëlqen Loret Olimpike, judistja kroate i dhuron Kroacis medaljen e parë të artë në Paris 2024. Paris 2024, Kina renditet e para për medaljet e arta. Doli paleje për të takuar me të dashurin, sportistja 22 vjeçare përjashtohet nga Loret Olimpike. Ku ka Kosova me bilans të jashtëzakonshëm në Olimpiadë? Sfida e kthimit ndaj Iberias, shehi motivon Partizani, kemi shanset tona me seriozitet dhe përkushtim ja dalim. Paris 2024, 68 sulme kibernetike që nga fillimi lorave olimpike. E kërcënuan me kokën në një deri, Di Maria më thanë se radhën do ketë vajza ime. Vjoj polemika në distancë, Alvarez i kundër përgjigjet Guardiolës. Me djetë në Spanjë, një klub anglez ka ofruar 27 milion euro për Armando Brojën. Olimpiada Alcaraz në çerek finale tani e pre dueli me Tommy Paul. Bravo, mbijetua Mourinho, e vështirë të luash në këtë periudhë. Klopp refuzon Anglinë, unë nuk jam i pafytyrë për momentin e përjashtoj si mundësi. Lojrat Paris 2024, Lumisen kalon testin e cilësi zhvillohen garat e triathlonit. Kampion Europë me Spanjën projektohet transferimi tek Interi. Klubet kosovare shkëlqejnë Conference League tre ekipe shqiptare në raundin e tretë. Ja lojtarët mbi vlerësuar Kasano, Interistët për dhe sulmuesit me 0 gola morën qafë Italinë në Europian. Nga Chelsea në La Liga për 40 milion euro me sfushori drejt Madridit. Faleminderit nga zemra, lojtari ndahet në Juventusin e kërkojnë në Itali. Grilish, mungesa në Euro 2024, momentin më i vështirë për mua si futbolist. Këto ishin lajmet e zhvillimeve kryesore të ndodhura në 24 orët e fundit dhe që i përcollën përmes faqes sonë të webit oranews.tv, momenti për të kthyer në studio dhe vijojm programin me telefonatat dhe bashkëbisedimin me ju në 0688 99 00 008 dhe 0688 60 54 639. Ora 7:20, jemi në pjesën e parë të programit Ora juaj për ditën e sotme. Ejnte data 1 gusht 2024, në ditën e parë të këtij muaji, drejt për drejt në Oranews Radio 96.7 MHz dhe në live stream në Oranews.tv në mënyrat dhe format e përhershme se si mund të na ndiqni në emisione, në edicionet e lajmeve që vijnë përditësuara orë pasore dhe gjithçka tjetër ndodh këtu në Oranews e gjeni pikërisht aty në Oranews.tv faqen e webit me dy dritare dedikuara
në pjesën e sipër me të faqosjes. Ju presim edhe sot në 0688 99 00008 dhe 0688 60 54 639. Lajmi mirë që kemi një lloj përmirësimi të situatës së zjarreve në vend, ku ai më problematiku patjetër dhe që mund kishte edhe pasoja më të rënda, është vënë në kontroll, bëhet fjalë për zonën e Shëngjinit, por edhe në zonat e tjera duke sikur ka një lloj qetësimi të situatës që shpresojmë tjetë e tilë, në fakt deri në... deri kur bjerë shise. Kështu shkoj kjo punë, dali. Jemi në pjesën e parë, në fund, në fakt, pjesës parë, ora 7:21, në 0688-99-00008, 0688-60-54-639. Juftoj të nga bashkoni dhe për sot, për çdo problem mund të shkruani edhe në rrjetet sociale, si kundër e bëni çdo ditë, në fakt, në Instagram, në Facebook, është një dajgjë, si të telefononi edhe të shkruani. Okej. Okay. Pa tjetër që mund bëni pjesë, kështu që edhe nga jashtë. Presip 0688-99-00008-0688-60-54-639, ora 7:22 minuta, sa po ju njohëm dhe përcollëm lajmet e zhvillimet kryesore në Oranews.tv, është e mërkur sot. Dikush është aty, po unë nuk e shoh nga xhami. Po, Rezi, duke lart nga regjia. Like a ghost. Apo jo? po ti lësh telefonat të qetë edhe mund të ketë. 7:22 ora, drejt për drejt jemi në Ora News. Koriku iku në fakt dhe pyetja, po duket që bën ngas këtë pyetje. Agron, meqense po ndjek. Emri s'ma thet të ta përmend, po Agron ka shumë, kështu që mbi emrin është rëndësishëm për të mos u identifikuar. Tani nëse pyetjen e ke bërë refleks për ta shkruar, të paktën ndërro muaj. Se sërish më ke pyetur për korrikun, a do ketë rritje në korrik. Kështu që u zbulove që është pyetje e ngas. Në korrikun e vitit tjetër edhe ndoshta mund të ketë. Kështu që presim telefonatën e dytë se e para iku. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mëngjes, mirë erdhët. Mëngjes, jeshëm me flak, me fol pak me këtë. Urdhëro Klodi jam i nderuar. Klodi? Po? Ja, unë jetoj në Itali, kam punu 25 vjetë në Itali. Kam edhe 20 vjetë në Shqipëri. Po? Kështo rarisi funksionohet. Sa vite ke në Itali, nderuar? 25, që punën në regullë. Po, atëre bje që do marrësh dy pensione, dhe në Itali dhe në Shqipëri. Po, tani këtu për të quar dokumente në Itali, Shqipë, për atë. Aty të zyrat e sigurime është shoqërore në Itali, nderuar? Po, jetë tani unë përshamu këtu në Shqipëri, akoma me ima këto bitet e këtu të Shqipërisën. Apo atë... Të Shqipëri si ke në Jelbenja? Në kuptan? Jo, tani unë kam i problem këtu. Sepse unë këtu në Elbenja, unë kam paguritur plus ka 20 vjetë ka punu në fermën e suksit, plus kam punu 15 vjetë, kam pagu 15 vjetë kontribut vëllëtarë. I bje 35 vjetë. Tani, mu këtu me dalin, vetëm të që kam paguritur në vetë, që kam paguritur kontributur në vetë. Nëse ato nuk me dalin, me delë vetëm data e fillimit të punës. Aja, e sa problem është ajo? Data e mbarimit nuk me delë, sepse unë kam libezën, unë libezën e kam. E di, shiko, do më lësh një numër telefoni. Ashtu përmëndin që unë tani unë jam tu, unë përmëndin jam Shqipëri, por... Po shumir, më lë një numër telefoni që të sjeroj pas emisionin. Më të gjon apo jo? Po, në gjërë të gjërë, të gjërë shumë në Do në lesh numër e telefonit apo jo? Po. Ma thuaj. A, të në gjërë për momentin që... A, se më balmon. Okej, na telefononi më vonë atëherë, d'akord? Ora. Na telefono më vonë për të na dhënë një numër kontakti. Okej, d'akord. D'akord, faleminderit. D'akord. Faleminderit dhe ty, shkojmë në telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mjesit dashur. Mjes. Mirë.
Mirë, si jeni? Jam Agimi nga Priska. Si? Agimi nga Priska. Po, Agim. Dhe gjo? Më thuaj. Unë jam në punë, po, jam në pension, por këto kanë qitë një vendim që vilje që drejnë moshën 70 vjeç në hapin drejtën të punojnë me shërbim publik. Me patent e klasë 2, me dhe gjo? Mhm, të dhe gjo? Po, me thot një shokë, sikur do shtyhet të qenë deri në moshën 75 vjeç ti, ndjeni po? Nuk është vendosur ende. Nuk është vendosur ende? Jo, akoma jo. Është kështu si fjalë. Si fjalë po. Shpresojmë të jetë dhe si vepër. Po. Unë thjesht desha të pyes Lodi se ti je shumë i takt me këto. Do t'ja u përcjellim të gjitha informacionet kur të jenë zyrtare. Po, okay, jo, s'ka të them diçka tjetër, më fal. Mund të bëj kështu aplikim kërkesën. Kriminist, të ta një shok të mund bësh një aplikim për nëmbrët një grupe pensionistës fshatit, zonës ku jetë të thërë. Funkcionok shumë? E kuptova. Si të fshatit, në qytet? O jenë nga Priska, pa. Gjithem nëmbrët një grupe pensionistës që ne du më vazhëm punojmë, farë zotit jemi një mërshëndet, mund punojmë edhe mas viteve 70 me patent në shëpërinjë publik. Po e thami herë këtë, do të ashojmë, e thami herë këtë, nuk ka edhe gjë zyrtare. Jo, t'ja bëjmë kërkesë ne si pensionista, dhe në funksionë kështu? Mund t'a bëni, po se dhja sa meret për bazë, pasëte. Sa meret për bazë, e kërë. Falendore shumë interuar për telefonatën, se jemi gotë gjavon, të lutem. E presim edhe një tjetër, apo kalujmë në reklama? Rezi, kalujmë reklama apo telefonatë? Publicitet dhe këthejmë pas pak në pjesën e dytë, mos u largoni. Është herët, ndajeni tani. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Deri sa të vendosi me unanimitet. Urdhëroni. Po, zonjë. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Desha të pyes lidhur me lindjen e fëmijëve që bëhen jashtë shtetit. A e përfitojnë atë donos? Jo, është hequr. Ka disa muaj që është hequr, zonjë, dhe nuk aplikohet më. Po personi ka ndodhur rastësisht, jo se banon jashtë shtetit, po e zuri lindja ne, atyve. Nuk e merr dot. Nuk e merr. Jo, e dashur. Faleminderit. Faleminderit shumë të dy për telefonatën. Tani kalojmë publicitet dhe kthehemi pas pak në pjesën e dytë, mos u largoni. Duke i hequr numrat e telefonit, flasim pak për ujin, që duhet ta konsumojmë gjithmonë të mirë, të pastër, të shëndetshëm, të mineralizuar, ta sigurojmë më pak para nga sa shpenzojmë aktualisht, dhe me vetëm 13.900 lekë në vit. Imagjinoni se sa lehtësira keni për këtë produkt dhe sa përfitime shëndetësore. Kështu që abonori në Ecosoft me vetëm 13.900 lekë në vit, duke telefonuar në 067 40 40 504, do të përfitoni sigurisht nga ana shëndetësore që është pjesa më e rëndësishme financiare po ashtu dhe kohore. Sa si e një tjetër element i shtuar, përgati 200 litrash në ditë, kështu që çfarë doni më shumë, telefononi edhe një herë në 067 40 40 504. Vetëm Ecosoft. Faleminderit, i kthehemi telefonatave dhe për këtë pjesë të dytë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një banor nga Tirana. Urdhroni. E kam mbushur kohën e pensionit në 18 orë dhe vazhdoj të punoj me siguracion. Dua t'ju pyes, i përfitoj të dyja dhe pensionin dhe rrogën? Atëre, patjetër që po. Patjetër që përfiton. Po. Dhe pensionin dhe rrogën. Po, si duhet veproj? Sepse kjo lejohet, asgjë. Thjesht do përfitosh. Të paraqitem pranë Të paraqitem te sigurimi shigjerore, dokumentat i ka bërë gati dhe kam 39 ditë punë. Edhe një herë, ju do aplikoni, i nderuar. Nëse je 65 vjeç, e kam kaluar në 18 orë. Ju do aplikoni për pension. Po. Dilin pension dhe mund të punoni merrni të dyja. I vetmi penalitet po themi. Po? Nëse dhe punon dhe ke dalë në pension, është që kjo periudhë e kontributit pas pensionit nuk do të llogaritet në fund. Po, dakord jam, faleminderit. Po, por që të dyja patjetër që mund t'i merrni. Kjo është ligjore. Është ligjore. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit, miropafshim. Edhe ti faleminderit. Jo, faleminderit thash. Faleminderit, miropafshim. Iki me tjetër. Alo, përshëndetje. Po, mirëmëngjes. Uleni zënin televizorit, ju lutem. Klodi Turaj, shëndet. Shëndet keni dhe ju.
Unë të ndjekë vazhdimisht, dhe të në emisionin të anë, po kishe një pyrgje për që, që një sërim. Po? Unë kam vite pune 32. 32 vite pune? Po, kam 3 vjetë që jam në kemë. Tani, këto vitet e këto, mi të da raport që i kemë, bito po kjo, si më të... Pagesa invaliditetit. Po, mund të bërë hynë... Po, pa tjetër, shiko. Po, logaritet për efekt vitesh pensioni, kjo periudhë, në rast se ju jeni invalid nga sigurime shoqërore, pra nëse paguheni nga sigurime shoqërore. Po. Nëse paguheni nga bashkia, jo. Jo, jo, nga sigurime shoqërore. Nëse paguheni nga sigurime shoqërore, po, të logaritet. Pra nëse ke 32 vite punë dhe 3 invaliditet, do dalësh pension me 35 vite. Po, shumë faleminderit, një ditë të mbarë. Edhe për ty, ditë të muajit të mbarë. Iki me e tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Jo, jam unë ai që mua më vonë pa për të dhënë numrin e. Po, ma thuaj nderuar. Tani unë për 10 ditë jam në Shqipëri, jap numrin e Shqipërisë apo numrin italian. Këtë duash ti? Atë jap numrin e ju e mbas 10 ditë më të mirë, pastaj po jap numrin e italian. Okej. Okay. Atë 388. Edhe një herë, prit ta dëgjoj pak numrin, të lutem. Edhe një 3 338. Po. Aha. 442. Po. 04. Aha. 903. Po mirë, këtë numër e ke në përdorim aktualisht? Aktualisht jo, unë e kam aktualisht kam numrin e Shqipërisë. Aha. E kuptoj, po na jep datën e Shqipërisë, se nuk të marrim aq vonë. Okej. 069. Po. 23. Po. 93. Po. 88 1. Grazie. Grazie te. Ciao. Iki me telefonat tjetër duke përshëndetur telefonuesin. Tashmë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Nuk flet, e mbyllim dhe presim tjetër në 0688-99-00-008, në 0688-65-4, 639, në niset e kësaj pjesët të dytë. Ok, jo pas emisionit, dhe sjarojmë për këtë se... Nuk ka hyrë akoma në fuqi, 5% po e dim që do tjetë vlerësimi i banesave, rivlerësimi po themi, por që se kur nuk dita them këtë, më mende pash do miratohet pa tjetë që do informojnë. Mirë mëngjesi. Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Edhe muaj të mbarë. Edhe juve. Të them për një rast, duhe atë mendimin të emë. Më thuaj. Një person i jonë, një njeri u jonit, ka ishte në Turqi 24 vjetë, i ku i vogël çfarë. Atje u martua, lindi një fëmijë, pas 24 vjetës kthehen këtu me fjalë. Me certifikatën e lindjes së fëmijës atje, vetët e gjenia civile këtu, bën celebrimin çifti, po fëmia nuk e regjistrohet. Se? Ë, se di. Çfarë i thon? As ishte gjim, nuk regjistrohet. Certifikata e Turqisë është, mungon mbi emri jotët, a i ku atërë pa pasaport, pa gjejmë, përshet nga prindë, dhe ke përshet që i eshtë Turqia, me ato problemet e veta. Po shiko? Nuk i registrojnë fëmijën, të lejbrimën e, be fëmijën nuk i registrojnë. Gjdo më thënë s'ka... Po e të noteri që para që të bende këtë të lejbrimë e fjalë, u noterizua, u përkësue nga Turqia në Shqipë, ajo... Gjdo më thënë nuk ekziston mbi emri i babajt. O soja. Si? Nuk, jo. Certifikata e saj, më fjalë, ti vati nuse që lindi në Turqi. Edhe mbi emri nuse atje. Baba i thot Dorian. Këta këtu nuk erë ishte, ka ku e dimë që jeti Doriani thon. Çu di më? Celebrimi ja vën. Po mirë, kanë dhënë rrugëzitje se si bëhet kjo? Jo, as i fare rrugëzitje. Fare. Si tani në Shqipëri janë këta persona po? Po. Mire, unë granua dhe këtu, ka një au, ka fillua punë tek një... Okej, s'ka rësi. Da i birë për telefonin? Po. Shto them? Numri ti po, 069. Po, tu e... Po, juve keni të afërm? Po.
069 32 41 806. Berat. Okej. Okay. Falenderoj. Fundumbar. Alla Berat. Okej. Okay. Po, po, Berat, Berat, Berat. Dakor. Falenderoj shumë. Kemi telefonat tjetër, Rez? Po, kemi. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Më shëndet, mirë që qërës. Mirë. Dhe që atë pjesë për diqka. Më thuaj. Më bërë aplikim për pension. Po? Me 18 qëshëror. Edhe nuk di se sa zjasin këtë të mërë për diqe. Shikosh, mund të shkojnë edhe deri në 3 muaj, ja? Në 3 muaj. Të aplikim, po mund të shkojnë deri në 3 muaj. Dhe ajo që blendë theksohet, është që kurdo që të dalë pensioni, lekët i merrni që nga dita kur keni aplikuar ose keni plotësuar moshën, në rastin konkret 65 vjeç. Nëse kalon 3 muaj pasaj aty mund të ketë ndonjë vend për shqetësim, por nuk besoj se deri më sot nuk është se kemi pasur. Ka edhe diçka tjetër. Po tjetër. Në vitet e punës edhe siguracionit nuk më kanë dalë të gjitha. A mund të kërkoj me vonë me si? Patjetër, në çdo kohë mund t'i kërkoni ato, edhe pas shumë vitesh madje. Në kupton? Gjithmonë mund t'i kërkoni. Të bëj kërkesë pasi dalin letrat e pensionit. Po, besoj që në momentin kur të dalë përgjigja për pension, sigurisht me shoqërorë do ta sqarojnë këtë periudhë që të mungon, pse arsyet ku mungojnë periudha gjitha me radhë. Në kupton? Asgjë të lutem. On të mbar, muaj të mbar. Dhe juve. Je të gjatë. Qofshi mirë. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Shlarguar. Presim pak çaste. 7:39 në 068 99 00008 dhe numrin tjetër e keni aty. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Ju lutem uleni zonën e televizorit. Po. Një sekond. Ka ndër hyrje prandaj. Një gjatë, kam të toka, të shpija tje që kam shqit shpijin, ka e 50 vjetë, dhe kam jetën vetëm për 250 metrë që në rrëthe qajtë tokës. Në borri tjetër, si on, shka ka dalë liqë për në borrët? Pa tjetër, shka dalë, aplikoni një Elbenia, zoj. Ka dalë liqë, ja? Sigurisht. Rafsh, je më njëri. Të lutem. Po, në të marët, njërë pafshin. Edhe ty, ditë mbarë? Muaj të mbarë. 7:40 ora, shkoj me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Okej, po mirë. Presim të tjerë. Po mirë e kishtë ai. Po edhe sikur nuk mjafton, vetëm është e papranueshme. Ju presim në 0688-99-00-08, 0688-65-4, 639, në këtë pjesë të dytë, kemi njësër komunikimi me ju që prej orës 7:20. Mirë mëngjesi. Flisni ju lutëm, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Uleni zonën e televizorit. Në kaluar. Tani doja të bëja një pyetje. Ne të tjerët që si kemi 950, përfitojmë rritje pensioni? Që si kemi 950.000 lekë, kuptoj. Se kuptova. Zonjë, ule zonën e televizorit se nuk të dëgjoj mirë dhe nuk e kuptova fare. Po. Edhe njerë. Ne përfitojmë rritje pensioni që kemi për shembull mbi 200.000 lekë. Se kam dëgjuar që do bëhen vetëm zonat rurale këto. Jo, ku e keni dëgjuar këtë? Se jam kurioz. Po. E kam lexuar në këto. Jo, gazetat. E para një herë nuk ka vendim për rritje. Për nuk do bëhet rritje për gjithë. Jo, nuk thash atë, zonjë, të lutem. Më dëgjoni me kujdes se ju lutem. Po. Do të jem i saktë në atë që them dhe më shumë zakaq i saktë në atë që edhe ju kuptoni. Po. Deri sot në datën 1 gusht që jemi nuk ka një vendim për rritje pensionesh. Ndërsa çdo rritje që bëhet
Edhe nëse do të bëhet në javët apo muajt në vijim, bëhet për të gjithë pensionistët, jo me kategori. Dhe në asnjë vend nuk e keni gjetur kështu që do rritet me kategori. Pra nëse do ketë një rritje pensionesh, po themi me 6%, ajo rritet si për atë që ka 70.000 lek dhe për atë që ka 300.000 lek. Po. Kupton? Kështu që nuk bëhet ndarje e tillë. Rritja është njësoj në kuptimin e përqindjes për të gjithë. Pastaj se njëri përfiton më shumë, tjetri më pak, jo varet nga masa e pensionit që ka. Është tjetër gjë. Shembull, unë kam sot 230. Po. Edhe? Sa mund të më... Po që do më thonë sa mund, moj zonjë, se s'ka vendim për rritje. Kupton? Nëse do bëhet 10%, merë 25.000 lek shtesë. Sa ke 250, 25.000 lek. Nëse bëhet 5%, gjysma e 25.000 lekshit. I bje 12.500. Okej? Faleminderit. Edhe ty faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? E kemi në linjë, apo jo? Alo? Urdroni? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dua të bëj një pyetje, Klodin. Pa tjetër. Jam një qytetar, por dua të të pyes pak për hartat e pasurisë të paluajtshme të vitit 1921-shit. Edhe deri të 45-s, ku mund të gjenden këto hartat e pasurisë? Besoj në arkivat e bashkive dhe të prefekturave i ndëruar. Urdhra? Besoj në arkivat e bashkive dhe të prefekturës. Jam interesuar dhe këte, po më thonë që janë në arkivat e shtetit. Okej, po atë jo pas kanë thënë atëherë. Se dhe unë kështu dje që janë në bashki ose prefekturë. Po nëse ju kanë thënë arkiv, bërë një kërkes në arkiv, staj. Bëhet kërkes në arkiv, pa tjeder, me post, pa që nevoja për të shkuar vetësën. Po, po, faleminderit. Të lutem i dashur, faleminderit ty. Arres. I kime telefonat tjeder. Mirëmëngjes. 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 Ditë të mbarë dhe muaj të mbarë një. Edhe për ty e dashur. Klodi, disha interesojmë se djalit i ka skadu karta identitar që a i jeton Itali. Dhe do vitë është i të rinovoj. Qëpar procedura është në diqenë? Azi, thjesht do aplikoj në Ilbenia. Po, ku janë këto zyrat e këtyre? Cilat? Zyrat që bohen katat. Po, varet nga zona ku jesë, aty ke afrë zonë. Ku? Ke zona 4 jam. Ku te 4? Këtu te rruga ura? Po, ke rruga ura, po lagjën e ke në aty. Diku ke afrë farmacisë 10. Po, shiko, më e afërta është diku aty te rruga Bardyl, sa fillon? Po? Mbi spitalet. Ke rruga Bardyl, eh? Po. Aty ka zyra? Po, aty ka zyra. Po, si do t'i aplikojmë, unë zdiher, vetëm quni t'i aplikoj, se në nuk bimë... Se do aplikojsh, po lere moj zonjë të tani të ta bëj quni atë të shketi. Po, a i të vi ta bëj katë. Po, a i do e bëj, nuk është gjë e vështirë, është si të shkruash një mesaj në WhatsApp. Po. E, me kupton? Po, edhe asgjë tjetër, a? Asgjë tjetër. Po përsa ditë mund dali, plodin faqë... Po varet nga fluksi, po ka shumë, del për 2 javë, po ka pak, del për 5 ditë, 6 ditë, një javë. Ma mirë. Mirë. Faleminderit shumë. Të lutem. Zoti të rujtë. Edhe ty, faleminderit. Faleminderit. Iki me tjetër telefonues, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do të gjithë. Urdroni. Dhe gjova para tani një qeshtin e këtyre pensionet. Përqishtë 6%, se dim asë një se si do... bërë njësime në rritja, por është një gjë, që të japësh një person se të tërë nga 57 dhe në 90-ën, shdo njëri ka përnu për shtetin. Kush përnu në shumë dhe kush përnu në partë. Do të ruat ka qenë të barabarta, si a i gjithë dhe majhekuj, po dhe mund që bia shkullja shkoza dhe triza me kasënit. A i do që i dhe këtë e 1.8-9.000 muajt, po se unë janë 5 pika dhe 10 pika. Që të bësh një versim se ka qenë në fshatë, në kodrinore ose në malore, edhe ka njëllu me pensionin 7.000 lek,
Të bëshin që ka marrë me 300 dhe 800 dhe 1 milion lekë në muajt, mua më duke një gjë absurde dhe që të mërshme. Për shembull, unë kam nënë sot 103 vjeqe. E verëbër, shurde, ka filluar punën fikës në 57, dhe sa do një pension. Në moshën 55 vjeqe këtë arë pëson dhe 25.000 lekë, ose 2500 lekë në kohë. Sot ka arritu me 150.000 lekë. Tani, që ta lesh prapë këtë e kjo, nuk ka marrë vite, se s'ma me në lepë të vej një 100 tjera. Po, që mos të marrë kjo, një shpërblim, për punit që ka kryer, ose unë, ose tjetëri tjetëri, se të ku flasë unë, tre veta janë të moshës 100 vjeqe. Edhe ta lesh këtë, akoma me 100.000 lekë, japë që edhe 5 lekë të tjera, po që është të mërshme. Normal. Se nuk bën një amnisti shteti, ti thot, dalë ti një qasë punëtore, ke marrë kajtë. Pa da djatin me qik kajtë në këtia, ti dhe presi qik atia, dhe qik deputetin, qik atia, ja u plëso pensioni që ataj me 200.000 lekë në muajtë. E kuptoj. Po ti okay. Pash vërshimit, se nuk është në gjë madhe, punë lapsi është, logoria që bërë, a i me 500.000, 600.000. Kuj ka pasu disa kushe, më të mira në nga në nga si qatarë, që bia kasmës, edhe më të të rronë dhe partia me anë brigadirit. Pra, duhet të bërë amnisti se të bërë. Një diferencim pensioni, shtetë, kooperativë. Nuk po zemë tani, se ta që kur paguën do marrin, edhe që shumë e drejtë, paguën merë. Po ama në atë kohë, unë nuk e dinja se në nëmbalë që ishte tatim i shtetit, do paguën e planin e shtetit, se nuk mi jetë asilek, që që më njerur. E kuptova. Pa dhe kje shteti një në kësta që dajnë e shperë, që japi rekomandime i qeverisë, duhet të di se si ka qenë funksionuar paga e kooperativisë në kontinuar malorë. E si ka qenë paga shtia, të marrë një vlerësim të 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 Pasaj zjedhe është e juaj, si ju ndalon askush për të folër. Mirë mëgjesi. Alo. Klodi. Urdro. Klodi. Klodi jam. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Kene marë paraja, e 10 ditës e 2 javë ka marë plako për ata ledhë që kene hëllë, më ka datër e që ka 4 vjetë. Për cilin rasë, zoj? Ashtë nga drurë të njënë në ka bëshqie shakot. Por nuk më ndimon me kaqë. Kush? Ismail Kadri Domi. Ismail Domi? Pa, pa. Në ka shtonga e pa me. Duhet të kontroloni në Jelbenja, zoj. Në Jelbenja? Po kontrolo aty se ke përgjigjen. Po kene kontrolu e bjeri në onë. Po kontrolo dhe sot, të lutem dhe më thuaj nesër. Mi, mi, rrak ljumë në onë. Po qafoj. Moshët ke, jenë rrash. Koj me telefonat tjetër. Alo, mi mëgjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Desha të pyes këto infermieret mund të ashtyjnë pensionin që se vjetë dhe pension ka në vendim? Po, jo, asë i lojë problemis ka. Mund të ashtyjnë, e? Po. Pa ka në vendim qeveria, po me dasht të administrat drejtoresha. A kjo varë nga nevoja që mund kjetë dhe spitali. Shiko, e kemi thonë gjithmonë, nuk është kjeli edhe nëse i thonë që duhet largohesh për shkak të moshës pensionit dhe nëse qëndronë punë. Pa, faleminderit. Iki me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, çdo. Mirëmëngjesi. Desha me një dy probleme telegrafike. Telegrafike, në po. Në vitin 94 ishte kryeministër ky Plaku Merës Ali Berisha, i tij VKM. Gjithë vendimet e gjykatës e faktit që e dhënë për të njohën e shkjeve i pezulloi. Pa, unë jem një banon në Durrës, e kam bërë vitin, të edhe dy kam bërë shpinë. E kam një vendim, gjyqin që një fe shpia. Hipoteka nuk ba njef, se kjo ka qitë një VKM, bës një fe vendime dhe qeve e gjyqit. Kjo është i problemi më është dhe, se gjithë ne që me qytetarë, që këna bërë shpinë kërën e atit, nuk në registrojnë shpia dhe burë, të që përvinë nga dregjë i biri, i legalizojnë, ne që këna bërë shpia të parë vitit dhe ndit, a i thotë vendimit dhe se ka qitë një VKM. Është një probleme më të lutëm me njëtë qeveri, të në thonë, qikit kjo dhe të mëja. Okej. Edhe e dyta që të shkë thonë, unë kom përnu sa vite në Itali.
Po fol këtu që parlamenti jone ja aprovoi. Është një patronat, një zyrë që është uguarë, i ujësojmë i ka së fatë. Një soj se tim dali ka ekses një dali, shkova atje fora për vitet që ka mund punu një dali, më thoi që akoma parlamenti italian nuk e ka kalu. Pra që këj parlamenti që e ka kalu, për ne nuk vlen, po se kaluaj atje. Kështu që duhet mi thonë ty në qeveritare thonë, mos në bashterë në burë. Pra për ta e kam fajnë, në? Po do? Pra për ta e kam fajnë, se mirë ato Italia. Po jo të thonë në njohë në vitet e punës. Mi faktikisht në është njëmë vjo. Po se kalu në to, që është njëmë? Së është njëmë vjo. Ate e këta duhet të kemë problem ka ato që të kalujnë dhe ato që të njëmë në vitet e punës. O kërëtë nuk e kom fajnën. Fajnë ka qivije se qivije në borë në to, jo. Normal. Dhe kur bëhen marrëveshje, qeveria ka fajnë. Po qeveria pas duhet ta kalojmë dhe ato që çu. Po çpun ka qeveria, çpun ke ti se komshiu e lë çesmën hapur te baçja e vetmë kur. Apo s'është se. Tani a do flasim si ç'është apo si duam i ndëruar? Po jo si ç'është, unë po si ç'është pra, po nëse bën një marrëveshje mes dy vendeve, po. Ku si e ka fajin Italia për shembull ose Shqipëria në rast se në parlament nuk kalon një ligj. Si për shembull. Po thon këto që u njohën vitet e punës. Po janë njohur më. Po se janë mëse unë nuk një vendit e punës. Po jo, nuk ka hi procedura se parlamenti evropian i ka kalu. Ku hyn qeveria këtu? Apo? Po qeveria hyn që të flasim qeveria italiane, pra. Mirë. I ta kalen dhe ato. Mirë ndërruar, flasim. Gjithë të mira, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Shtaguar. Okej, ta kam mërzitur. Mos ndoshta e zgjatëm ne pak. Ndërsa për atë të shtëpisë që më thënë nuk bëhet më me gjysh fakti, unë nuk e njoh si çështje këtë më thënë drejtën. Okej. Okay. E sqarojmë në ditët e ardhshme. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Urdhroni, përshëndetje. Përshëndetje, Miljo. Të nisha ato vendime e gjykatës para 3 ditëve. Në Facebook-un ta. Këmo? Dhe para, kam në i diqka për te, në i përgjidje, në i diqka. Cili rasin ndërruar, të lutem? Ate vendimin e gjyqi, që më thënë dojto gjykatës, unë i kam bote 4 shkallët. Po cili emër pra që ta shotë, të lutem? Bashkimi për bashkim me qa, ta kam qurë me mesaj. Po ta shotë bashkim, se kam ledzuar ndoshta. Okej. Po ta shotë, mos u largonjë, një sekundë. Jo, këtu jam. Kur ma nge nizur? Të hënën. Në Facebook? Po. Me emrin tëndë? Po, bashkim Meqa. Meqa? Meqa, po. Bashkim për nuk më delë të mua. E sigur që ma keni sur mua? Po më, Klodi Karaj. Bilesh ma bon kalamajt. E numi Instagramit në duket. Po mos e ka nisur nga adresa e fëmive? Jo, kalamajt ma ka e kanë bërë të kërkesën edhe në mëntim. Unë s'ka masë mesaj me... Si? Në Instagram. A, pa në Instagram, thuaj, mos më thuaj në Facebook. Ja, në Instagram, më falë. S'ka gjë. Pita gjenë. E nëmi që kemi një Instagram, e kemi parasysh. Më bërë e lëmsh. E nëmi që kemi një Instagram. Tani më dole të numri, e këpëton tani. Këpëtë e pensionisë jena. Po dakor, po si ta gjejmë, tani. Ja, i... Mos më keni sur me numër telefoni, ore. Ha? Bashkim. Urdo. Mos më keni sur me numër telefoni, them. Jo. Shiko, gjeje mesajin të lutën. A, po jabra, ja. Klodi 824 në fund. Po, pra po, ma ke njësë në telefon, ja ku je. Po, ma njësë dokumenti se më është fshirë bashkim, ja po të shkruaj unë. A të dokumenti që më ke njësë, ma njësë edhe njëherë. Edhe njëherë tjetër, a? Po, ja ku je aty. Ok, ok. Nga Facebooku, në Instagram, përfunduam në WhatsApp. I kemi telefonat tjetër të fundit për këtë pjesë të dytë, mirëmëngjesi. Alo?
Flisni ju lutem. Hello, mirëmëngjes, Flori. Mirëmëngjes. Të kam marrë disa herë. Po. Flasë më thiri për punën e që kam paguar ato 100.000 lekë ben 20 tani në 10 orë, po të vi 10 orë, edhe s'kam përgjigje. Për cili rast i nderuar? Është për një legalizim që pagova, si që më thanë ata, më dëgohë në qëtesën, pagova 100.000 lekë, unë miti petan e qërë. Ku ndodhe shtëpia? Nuk më kujtohet si rast i nderuar. E kam... Si e kemë? Ja, është në fjerë, në Sheki Volli. A, po, më doli, Petani. Po, Petani. Në shtatori ndërruar. O, po, kjo, dhe. E di, që... Nuk të them se të kjo të logaritë. E di, shiko, unë ju kuptoj shumë mirë, ju kuptoj shumë mirë se ju keni vitën. Të faroj pa tjetër kjo punë. E di që... Mërziteni, po... Ne mërzitemi më shumë, po thjesht nuk e tregojmë. Mirë të keqen këtë, vetëm. Përshëndetje dashur. Kalojmë publicitet se jemi shumë vonë dhe kthehemi pas. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Urime për misionin. Shumë faleminderit. Ma për të skangit për mua kjo punë, po. Si? Do të vaj në 77 vjeç. A nuk do ishte mirë me këtë zotnia, se këtë zotnia jeti, që të veshin vrejtues ta tremuj qeshor korrik gusht. Sa që është që një Shqipnia, e hiku pasuria, u dojtë pëlla, janë të vujtë njerëzit, tre mujë vrejtus. A ti ku jemi për 100 vrejtus, roje, së më bëti kameti. Sa të digje Shqipnia, sëpse, e në nërësëm si mas me, e nërësë unë si mas gjopo. Një më jonë, s'ke, mendime ke dhe ti. Po mendime ka më këtë dhe, po... Mi do ishte. Da, ti më shumë të këti vrejtus, nuk të gjithë punë jam vetënisë. Atje më shëndjeni vëjtus, atje më kabroni vëjtus. Kabroni pika, po hynë deta i në një vëzjem në të hyjë, halo dhe ka. Kundyus. Po, më po, dakord, më dakord. Jo, më jo në shumike, po. A zhiden gjërat me policë gjithmonë? Po jo, nuk është policë, vëjtus. Po, mi pa mi dakord dhe themun policë figurativisht, për shumëse. Ne themi të vëm nga një policë për shdo... Të vëm nga një policë për shdo palatë që mos ndodhin krime, po. Jo, përgjithë, ta shimë është vimë të e punës e të ka vëzëjtë ju. Dhe ndosë e avokatisë shtojë kriminalitetin, o kërëti, se e rëfatë e kërëti. Po, tani nëse nuk më kupto, nuk është faji, mo i dashur. Unë të kuptova. Unë të kuptojë shumë një që pa. Ti po thuat vendosim nga një roje në përpyjëm. Tani një roje, imaginohet gjithë këtë dajt, ta monitoroj një person. Mua ty, atë pak të njëpë që janë në kërëti, është Jemi kontakt i pari se, ka herë ne, kur di gjithë gjithë dajti i lemërin, për shemë. Nuk jepet kontakt i thuati? Së jepet kontakt i, kur ka i vratuës, dikuj të kur shkosh pëllëri. Dikuj të kur shkosh pëllëri, për jetë e më falë se... Jo, po ke mendimin tënë, nuk thash gjë, po, a e zhjith kjo situatë, thëmë unë? Unë themë që e zhjith. Më okej. Të eksperimentohet, karburon. Po, dakord. Karburon i hyri ka, a i karburon i hyri ka në rekum. E kuptova. Bukur, faleminderit shumë i dashur. Avokati i popullit. Ditë mbar. Faleminderit shumë. Okej. Po shikoj, besoj që ka mjete të tjera sigurisht, por edhe kjo mund të jetë funksionale. Por a e parandalon? Si do dilem, gjatë gjithë vitit, 3 muaj, po zjarri mund vendoset edhe në 8 orë, po them. Në 9 orë. Kur s'ka shi dhe ja ndoli. E para fillojmë ndërgjegjësimin një herë. Dhe me dërgjësim nga vetja, jo kështu në publik. Bukur, 86 minuta ora, ju presim në 0688-99-00008, 0688-60-54, 639, në këtë minutash të mbetur të programit dhe për ditën e sotme, takimi pari këti muaj, data 1 gusht sot. Filluan tani, u hap lojat, vendosim nga dy thot, mirë. Do vendosim në fund me sondazh se sa do të jenë në dajt dhe në zonat të tjera. Do ishte me utës të apelonim që ketë më shumë përgjegjësi se sa. Roje pylli. Roje në plazh, roje në pyll, gjithande me roje dhe u bëm pastaj shtet rojesh. 87 minuta, vjen komunikimi me ju në 0688 99
00008-068-64-639. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Më falë që të shqetsoj, po para ca ditësh bëra një aplikim, të mora dhe në telefon të dhash dhe të kohën që bëra aplikimi për një rishikim të pensionit. Mm-hmm. Okej, okay. Do kohën e vetë avinderuar, kështu që të presim dhe të përgjigja, më kuptoj, mos kime rak fare. Mirë, faleminderit. Të faleminderit dhe ty për telefonatën, rëndësi ka që i kishe bërë sakt. Ditë mbarë. Dakord. Mirë. Gjithë të mirat dhe për ty. Okej. Okay. Se 2 ditë, 3 ditë maksimumi. Më duket ka kaluar. Kështu që nuk është problem, është pranueshëm që aq ditë të shkoj madje. Vonon edhe rreth 1 muaj, zakonisht 2 javë kërkesa e tillë për rilogaritje apo rishfrytim pensioni, por mund të shkojë edhe 1 muaj, por rëndësi ka besoj në këtë pjesë që të jetë ashtu si pas kërkesës, pra, të jetë logaritur gabim në mënyrë që të merit më shumë. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Punë të marë. Faleminderit shumë, zonj. Ka marrë një kredi dhe në atë kredi rinë dhe na ngrinë, thonë, jo u rithesari, jo su rithesari. Unë kure ka marrë kredinë, kam firmosur e ke kaqë në muaj. Mm-hmm. Tani pse duhet të paguajmë më te për në 9.000, 10.000 lekë, si u rithesari, thonë. Po pra, varet si ka që kontrata, se di, s'ti jap do të një mendima, një opinion dhe i në... Kontratën ku di popu i shkrep në moment, pasaj ata thonë, jo e ke këtu, jo e ka një klauzol këtu, jo ka një klauzol atje. Kur unë kam shkrep një kontrat, që e kam 8 vjetë që e lajkë të kontrat, dhe e kam për shemë 322, më vajti 327, 333. Ani, drejt që të hajnë, se marrë vesh, saj ka popullin, se të rritë ty. Se sari, unë me leke ka marrë, se ka marrë, se unë gritë eura, se unë gritë eura. Po, pra, po. Ani, të falë, se ndoshta... Jo, asë zi farë, po thesh, nuk ditë qëfar të them, nuk ditë qëfar të them, pa e parë, se si funksionon, më këtëm, pra ndaj, po, nuk në shqetëson fare, për kundra, zi, falenderit. Ti rogës, faleminderit shumë dhe të vazhdo të mbarë të një njeriu më i gjendur për popullin. Shumë faleminderit, zonjë, për vlerësimin. Je të mbarë, edhe për ju. Edhe për ju ditë të mbarë dhe muaj të mbarë, po ashtu. Shikoni, e kuptoj domosdoshmëri, nevojën, pamundësinë të gjitha, por që thjesht ka disa momente në të cilat do të tregojmë pak më shumë të përgjeshëm, në mënyrë që mos përballemi me këto raste, por pse jo akoma edhe më të rënda që i kemi publikuar edhe së fundi. E di që janë pak vështira për të kuptuar termat që përdoren sidomos për çështjet e kredive, megjithatë mundoni që të shkoni deri në fund asaj që firmosni dhe për cilën paguani çdo muaj se ja pastaj si del. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhro. Na bashkia ura ka gore marr pastrit aty qoha. Po. Kam futur për legalizim shtëpi në vitin 2016. Mhm. I kam dëzua tërë dokumentat me që se ka të rodhën e to, kam dalë akoma. Që në 2016? Po. Ke pyetur gjatë se periude? Po kam pyetur dhe më thonë që s'ka urala, kupton. Edhe të ka dasa, edhe të atë e ku fusime për para. Mm. Eka to... Kur keni pyetur për e të fundit? E, më të këtë një muaj, kupton. Dhe qërë përgjitë, njëtë përgjitë? Asë nuk në shkurë, gjore ke këtë problemë ose e kupto. Në emër të këtë është nga ura vajgurore, thë? Po, në bashkëtë i malit. Në emër të ima së tretë avdio. Ju i bën i berat, apo jo? Apo në kuqovë? Në berat i bën të legalizimëve. Në emër? Asë tretë avdio. A të dokumentin aplikimit e ke asë tretë? Jo, nuk kemi drejt, nuk kemi kështu, nuk na ka të dokumente, nuk sa aplikon kur dori atëre që aplikoni se janë falas edhe, po kam një dokument në brapë. Në emri babajt? Tajar. Kush? Tajar. Mm-hmm. Okej. Okay. Po, mirë, kur keni pyetur, kurse të ka dhënë një përgjigje si arim, se çfarë... Nuk funksionon apo? Po, ose jo ke dokumenta montazh, ja vetëm ska urala, apo? Asgjë tjetër, e nuk ka. Okej. Mirë, Astrid, nëse je ti, të pyesim. Unë jam, shumë faleminderit. Të lutem.
ditën mbarë për ty. Faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetër 0689 00008 0689 60854 639. Në këtë pjesë të tretë, ora 8:12 minuta, në komunikimin e përditshëm me ju nga e hëna në të shtunë. Mirëmëngjesi. Alo. Flisni, ju lutem. Klodo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Të shqetësova dhe dje unë ti për të problemin këtu katë rrugë dhe Shijaku, këtë lagja për ta plera si se kanë heqë. Qëfar ndodhë dhe sot i kanë heqër? Nuk kanë ndodhë asë një gjënë, që e gjendja, asë ajo që bëmë lartë, dje edhe bisedum, dje asë një gjënë, vetëm sa vjenë e shtohët gjendja dhe duke paksohet. Besoj që do këtë një reagim sot, se pak në kështu në thanë, por... Nuk e di se si mund ta bëjmë, se si mund ta ngrem zonin pak më shumë, mund vini ndaj gazetar në zonë këtu, nuk di se si të bëj këtu. E përcollëm që dinë. Se bashkia këtu ka po flet gjumbë, po hanë, po flet gjumbë, të s'po bëhet punë. E përcollëm që dinë ndërruar. Tani do shohim se. Njova. E përcollëm që dihem shqetësimin. E përcollë që di, mirë, faleminderit, lodhë prapë të përshëndes. Është nga ato shqetësime që sërse kërkon shumë mund. Gjithsesi shpresojmë për reagim. Faleminderit dhe juve ndërruar. Ditën mbar. Bukur shumë. Presim telefonues tjetër, dy numër sapo i thami, keni për herë në të djathtë ekranëve tuaja. Siguroni që të shikoni para se të formoni, që mos i kemi gabim. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë kisha një problem. Ule zëllin televizorit. E ule, Flodi, e ule. Faleminderit. Përshëndetje një për emisioni. Shumë faleminderit. Unë kishe një problem me mamanë. Po? E kam shtruar në institucionet shtetërore. Është me dializë. Po, e kam pasur në Tiranë. Tani dializën vazhdojnë në Fierë, për momentin. Të spitali Amerikan, në Fierë. Jam në me i fshat dhe këtu në Këmishtej, në Gradisht. Dhe shkoj një dite po, një dite jo. Kam trokitur në për dyrë të institucionesh. Lodi jam i familje, nuk mund dhe me dhe ke parasysh tani e paguj taksin 30.000 lek në ditës. Janë këto parat e transportit? Po, unë e paguj nuk me një të njëz, po 22.000 leket 300 të vjetra që me japin për rrugën në muje, kuse mamaja eshe paralizur. Ka tani, ka shumë gjera. Me aparat në zemër eshe, me diabet, me insulina, i ka të gjitha, diabeti eshe maksimum, ke prasysh... Nuk kam mundësi, Klodi, po ta them këshu. Unë e di, e i kam djurë edhe emisionet që bënë, që të falimderit që i kanë halët e poplit, po nuk e di, nuk e di. Po të shprejmë këshu me zemët. Qëfar kërkoni konkretisht? Po, unë kërkoj vetëm, nuk kam mundësi, Klodi, nuk kam mundësi, më kupton. Më kupton që mu më shkon muja të pakten, në maja merë 120.000 lekë të vjetra pension. Mua me shko në muja, mbi 700 lek me ilaqe që i marë, që nuk i njën disa ilaqe, me rrugë, që mu me shko në 700 lek. Kë unë ke prasysh të punosh tani, unë punoj vetëm për mamanë, nuk mundëm do të me, Klodi, ta them sinqerisht. Pra ke nevoj për... Suport ekonomik? Po, nevoja për suport ekonomik unë nuk e kam trokitur edhe në bashki. I kam trenore me ndimoni vetëm të takën me beni transporti. Nuk po duhe gjë tjetër. Sa është transporti në muaj? Transporti në muaj 22.300 lek të vjetra, Klodi. Kurse unë e paguj 30.000 lek një dit, ja qoj e marë. Po, pra, po sa të shkonë, do më thënë, në muaj? Mamaja ben 13-14 dializa. Logorite nga 30.000 lek, Lodi. Të mërshme.
llogoritë 2 herë ke një 2 herë në muaj që un marr nga ai recetë nga 131 mijë lekë, vetë 260 mijë lekë që un marr ilaçe plotë. Çfarë hani ju? Po qa do bëjnë me plotë, qa do bëjnë me halët, janë të mëdhaja, tani nuk e di. Në lini më telefonin, nuk e di si mund t'ju ndihmojnë, po ta shohim. Po ndihma, qa do mdihmosh plotë, qa do mdihmosh, unë të shprejme dhe me pasë që t'juaj e gjusë këj popli, se nuk jam vetëm unë plotë, se unë shikoj për ditë që vetë qoj mama një ndi, edhe shikoj shumë gjera atje, Tani flasën për dializën, flasën për diabetin, që është diabetin bën 4 herë insulina në ditë, Klodi. Kuptova. Gjithsesi, lëri numër kontakti. Okej, okay, Klodi, keni numër me ti që ka marrë unë tani. Ma i e pak, lutem, 06? 068 333 2052. Falenderoj, të rojë më të mirën. Klodi, falimderit, emision të mbarë, që është mirë. Edhe ju falimderit, shpesoj që dikush apo disa të të ndihmojnë, sa të pak të nga të transportit. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Halo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Klodi. Urdroni. Shumë respekte për t'i herë më sporë. Falimderit. Dhe kom një propozim dve çantë me gjithë ta që kanë volë, e i shumë diqë e kënej. Falimderit. Shumë falimderit. Unë do bëj një propozim në gjitha televizorit që t'jesh kryetar i sindikatave të Republikës Shqipërisë. Jo aty ku je. Okej. Okay. Falimderit. Ne kupton vetë, ndesh po ta shpjegoj pak, jam një plak 77 vjeçar. Ka nevoj i popull për një pris sindikatash. Okej. Okay. Rosh, jarbil, rosh. Shumë faleminderit, vërtet. E vlerësoj. Shumë faleminderit. Për telefonatën, e konsideratën, presim tjetër, jemi në në fund, jo, nuk është pjesa e medjes, ajo, kështu që jemi në rregull, domethënë. 0689900008 0688 6054 639, a, është të po, pas të do i hapë rrugën është. E ka të fituar. Alo, përshëndetje. Me më përshëndetje ndërkombëtare. Mëngjes. Urdhëroni. Zotin Klodini? Po. Zotin Klodini? Po, Klodi jam, urdhëro. Po, mëngjes, Klodi. Mëngjes. Jam, kam dalë me pension të parakoshëm. Në punoj në një firma. Po. Më mbanë sigurime. Më mbanë sigurime. Duhet më mbanë sigurime? Po, pa tjetër. Ka detyrim? Po dolin një liq para ata të cilë, ja të ta shpjegoj. Detyrimi për të mos paguar kontributën shoqërore është vetëm për ata cilët janë të vetë punësuar. Që do të thotë i vetë punësuar biznesin tënd. Të gjithë të tjerë që marrin pastaj në punë janë punëmarrës të dikush tjetër. Punëdhënësi ka detyrim për ta paguar me sigurime. Po, mamba. Mirë. Po, patjetër. Mirë, jam patriot i juaj, zoti Klodi. Mirë. Jeni mirë, faleminderit shumë. Po, mirë. Gjithë të mirat. Mfali, 8:20 ora. Shkoj me të tjerë telefonues. Është vetëm të vetë punësuarit ajo. Domethënë kontribute për sigurime shoqërore, ato shëndetësore vazhdojnë edhe për të vetë punësuarit. 8:21 në fund të pjesës së tretë të programit, përpara bllokut të reklamave në 0688 60 54 639, 0688 99 00 008. Për telefonatat tuaja me bisedat në studio, shumë mesazhe edhe në rrjetet sociale sot, për pas emisionit, pa tjetër ju dini tashmë, por gjithsesi, ju ftoj të na bashkoheni në bisedat deri në 8:55 minuta dhe për takimin e sotëm të parin të këti muaj, e njëte data 1 gusht 2024, numrat i keni aty, në djathë ekranit tuaj. Jo, e tham edhe më herët, se më shkruan dikush, nuk të dëgjova pak më përpara për rivlerësimi. Nuk është publikuar ende si proces për të aplikuar nga ana e gjithë atyre të cilët duan të bëjnë vlerësimin, përveç vlerës që do të jetë 5% e rivlerësuar. Tjetër gjë, pastaj nuk e di se kur mund të fillojë si proces aplikimi, por patjetër që do të informoheni se është diçka që do të bëhet edhe publike në momentin e parë që do të miratohet, do të jepet drita jeshile për
ata që duan të bën pjesë e këtij procesi. Madje mirë do të ishte do ja u sugjeronin patjetër sepse ndoshta nuk do të ketë më ose të paktën për disa vite nuk do të ketë më proces rivlerësimi. Ta i besoj është në interesin e të gjithëve se diferenca është e konsideruarshme nga 15 në 5% apo 3% që ishte vitin e kaluar. Besoj që ka goxha përfitim nga ana e qytetarëve. Mirë, ju presim 0688 99 00 008 0688 60 54 639 në këto minutat fundit të pjesës së tretë, ora 8:22 minuta. Komunikim ka nisur prej orës 7:20 dhe vijon në këto momente deri në 8:55. Më pas kemi edhe një pjesë tjetër të kohës televizive për gjithë ju që doni të bëni pjesë, si përmes bisedave studio, ashtu edhe në rrjetet sociale. Jo, nuk është publikuar. Kemi parë vendimin e qeverisë, por jo, nuk është kjo. Kështu që e keni të saktë informacion që nuk është publikuar. Mos insisto. Se ke të humbur si diskutim. Nuk është publikuar, kjo është pak për sigurt. Kështu që të mos i dezinformojmë njerëzit se do shkojmë pastaj në përzyra dhe do thonë që e kemi dëgjuar. Jo, nuk është publikuar. Okej, okay, i presim. 068 99 00 008 068 60 54 639. Kemi telefonat në linjë apo jo? Okej, okay, presim. Urdhroni, nuk e dëgjova. Ju vë tha mirë më gjesë. I themi telefonuesit. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga Berati jemi. Urdhroni zonjë. Më ka dalë në vur, i do një pension, po bënë 3 vjetë. Edhe... Ule zërin televizorit, të lutëm, zoj. O, po. Edhe i ka numër 6 vite pune, a i në librezi ka, faktikisht, në librezi në kone monizmi. Qëfar i ka ndodhur? I ka numër 6 vite pune. O, pse? Në librezi ka. Jo, nuk pjota ku i ka, pse ja kanë hequr? Po nuk e di, nuk u gjeten, so nuk janë borderot. Vite ti kali. Është problem. Nuk janë borderot. Ky është problemi që ne kemi shtruar gjithmonë zonjë. Po. Pra nëse dikush i ka në librez dhe nuk gjeten në borderot, ato nuk njihen. A nuk njihen. Edhe jo, për fat keq, edhe pse ne gjithmonë themi që po mi mos e i ka në librez, pse mos njihen. Por që për fat keq jo, dhe në rastin konkret nëse nuk ekzistojnë bordërot e kohës, e vetëm mënyrë për të gjetur është me gjykat. E kupton? Ku ka punuar? Çfarë punë ka bërë në këto 6 vite që nuk ja llogarisin? Ai ka punuar në arsim në kopshin e shkallor. Ka faktikisht shokët e tij i kanë gjetur, ky si ka gjetur? I mungoi. Po janë goxha vite për t'i lënë të shkojnë dom. Si? Janë goxha vite them për t'i lënë që të shkojnë dëm. Sa, edhe të me gjykatë ja vlen, diu. Po edhe si kam si ato në librez janë librez nuk lëviz asnjë gjë, çu. Po, e dim, por që libreza dhe borderot janë dy të ndryshme dhe gjithmonë në çdo rast nëse nuk shoqërohet me listë pagesa, me regjistra, me borderot e kohës, pavarësisht se janë në librez, nuk llogariten. Po pjesën tjetër të viteve sa ka përveç tyre 6? 18. 18 i zuri 88.000 lekë. Ajajaj. Shumë pak. Shiko, unë me thënë drejtë do ja u sugjeroja që pa. Ti gjenit me gjukatë, se puna që ka bërë, dhe 6 vite besoj që do jetë i konsideruar shumë. Na ka thënë shumë veta që nuk ja vlen prandaj. Okej. Okay. Nëse ata e dinë më mirë se sa ne, dëgjoni ata atëherë. Sepse nuk janë vite kooperative që do thuash hajde se s'ja vlen. Jo. Nëse është e drejta juaj, zgjedhja juaj është absolutisht në thjesht një sugjerim apo një mendim. Faleminderit juve, kalojmë publicitet, vi më një herë në pjesën e katërt të fundit të programit, mos u largoni.
Klodi Karaj? Po. Klodi je shumë i mirë në komunikimin e sqarimit të popullit. Faleminderit. Kam një kërkesë të tillë. Mhm. A po si Klodi? Po do të jap kartën e identitetit. Klodi thot. Dëgjoj, si kam se kam halle në. Më thuaj. Kam dalë pension para 2015-s dhe ai liqë kishe një në klauzol, të është jo më shumë se 23.210. Mm. Êshtë koha do diskutohet ligi. A ka mundësi që të mdikoni se nuk kemi shumë vete dhe që jemi digur nga kjoj? E di, shiko, është diskutuar kështu, jo në publik. Aha. Është diskutuar e pasere që ndoshta mund të ketë në ndërhyrje në liqë për përmisimin e kësaj, për dhe momenti që flasim nuk është se ka një lëvizje konkrete, me thënë të drejtën. Shpresojmë dhe urojmë, ne apelin tonë bëjmë, që publikisht dhe jo. Pra, ka kërkesë, kanë kërkesë a kështu, a? Pa tjetër, si s'ka. Falenderoj shumë. Madje dhe për vitet e punës që kanë dalë me 35 dhe jo më shumë. Unë këtë kërkesim ka, mom ka penalizuar ai klauzola e ligjit. Ja, kuptoj. Falenderoj shumë. Edhe ty falenderit, nderuar. Respekt, respekt. Ditën mbar. Ikim me telefonat tjetër në 0689-00-008-068-65-4-639. Mirëmëngjes. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Alo. Okej, okay, ikime tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjes. Kam një problem të këtiu. Mm-hmm. Bashkëshortja ime ka punuar në të punat të ndryshme dhe është regjistruar me kartën e identitetit të parë, se i mbaroi një dhjetë vjeçari i parë, dhe është me datën e 66-të. Tani në kjo e dyta i ka dalë gjatina 65-a, nuk e di, cilat o me e tërbazë? Ajo e certifikatës? Duhet do mërë certifikatës, ta, e? Po jo, po, do jetë bërë gabim të, tani, cilin vit ka dësak të lindjes? 66 apo 68? 65-a. 65-a? Po. Tani, të them, le të them, 10 vite më përpara, është regjistruar me kartën e identitetit me 66-ën. Kur i mbaroi afatja saj regjistrimi në zorit tjetrën e kanë nxjerr 65-ën. Nuk e di kush ati merr. Ku është regjistruar në 66-ën thua? Ku? Në ndërmarrjet ku ka punuar, në sigurimet, në shëndetësia. Pse me atë? Edhe një herë dëgjoj pak tani ndërruar. Cila është e sakta pra, në cilin vit ka lindur? 66-ën thotë gruaja kam lindur unë. Mirë, po tani ka dalë me të dytën 65. Me kartën e identitetit të dytën që kanë dhjerë, pas 10 ditëve. Mm-hmm. Edhe nuk e di kushtë të meret për bazë, tani. Për pension, po thua? Për pension, po. Po do meret për bazë dhe do i kërkojnë certifikat të vjetër? Në po, certifikatat e kohës, kur e ka ditë lindje? Po 66-në. Okej, 66-në do meret për asush. A edhe do meret 66-në, e? Pa tjetër. Po qëse do ketë përplasje me data? Nëse në certifikat e ka... 66-ta? 66, pa tjetër që po, 66 do jetë. Do më thënë, do dalë pashaport, ashtu certifikat, pa tjetër, po që se ka për klasit data, shë? Po, pa tjetër. Po, mirë, falemderit shumë. Sepse, gjithmonë merët për bazë data, dita, viti në gjendjen civile. Kjo e kartës identitetit, ndoshta mund tjetë një gabim. Njërzor, sistemi elektronik, ku di unë. E qartë, falemderit shumë. Falemderit e ty për telefonat. Iki me tjetër, mirë mëgjesi. Po. Urdhëro. Mirëmëngjes, Klodi. U mirëmëngjes. Përshëndetje, këtë nga Vlora, ju jeni bukur. Prap nga Vlora? Nga Vlora, ju jeni bukur, e kemi shumë të mirë. Të mirë, keni drejtë të mirë. Të bukur e kemi, Klodi, kënaqemi. Ke bërë në qik plazh apo jo? Nga dyre kam bajtë në besëm. Pse ka shpak? Dalë në orën 10:12 në darke, kënaqemi këtë nga anë detit. Deti do me thënë anë është plot me njërës, lokalit. Muzika, kënaqemi, është shumë shumë e bukur, Vlora. Na e kurse këtë përshkrim, se na bërë e kështu tani. Po, Klodi, plash. Ju në plash atje, ne në punë, kupton të përthësat që... Edhe një euro një muaj të mbartë, të ti, muaj gusht, ta kalem gjithë bashku. Minderit. Në një sebeb ke? Isha pak e mëzitë të mbrë, po. Se? Në orë një natës e morë haberin e më bukur. Që miku djalin e malë në anjen e dërsit, më këtova. Pse ishe mërzitur? U mërzita që miku dha i vetë, nga dy e një të vegjël. E, po mirë tani, tjetë mirë. Për para, linte një tani, nga dy, po tani? Jo, punë të rëndë nuk ka shgurinje, po tani detë o Klodi, detë. E mërë madhe i mërzitet. E mërë madhe i për tokën?
I thonë dy rëngjit të vegjel. E, po mi, po harmanis. Kështu është kjo jetë? E, s'ka pa sakrifica, si e diti? Si? Nuk ka pa sakrifica, them. Ja, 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 klan, ja, ja, pa, e tjemi. Kush më shumë e kush më pak? Po. Kështu pra, falimderit shumë që mora. Shumë falimderit lodi të vaft djel. Falimderit, ditë bukur për ty. Shkëmë telefonat tjetër, mi mëgjesi. Pse bie shpesh ajo linjë, Oreza? Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes. Për shëndetje. Shëndetje. Jam një qytetar këtu të kë... të kë ajo rruga... të kë tregu i ri elektrikut. Pa. Në Tiranë. Alo. Po të dëgjoj. Rez ma ishkë të tjetë. Po, të tregu elektri... të tregu i ri elektriku në Lidem, ha? Êshtë një, një rrugë atje. Po? Dhe ma kalojnë makina të ajo është një kalimshe o dha. Të një ato kalojnë dy kalimshe të porta, zien, shahen, bën, shopera. Po pse? Si e le policia, nuk e di. Ajo që shkon të aji kompleksi Managlen. Mm-hmm. Po pse zien ata, mu? Po zien o dha se aty kush është i fortë yn. Ajo është një 200 metra një kalimshe. Mm-hmm. E di, e kam parasysh. Nuk e zbaton policia, më vla. Ku e di unë, më? Tani, ajo, tani aty mund port. A, dhe zien e rien, shofer, unë nuk e di. Tani, ajo, a, policia, singet fara, nuk e di, pa, vjen, ke malë tyshën. E, kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Faleminderit, të nderuar, shkoj me tjetër telefonues, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Urdhëroj, dashur. Jam nga Fieri. Edhe në një gazetur, dëgjova sot, që në memorialin e Fierit është 320 euro nata, për të ndenju një nata të gjithë. Unë kam ndenju një ditë shtruat. Me të gjitha të përfshira. Jo, nuk pranoni në asë i kukur leku, asë të gjithë kamera. Qa janë këtë budale që shkojnë për gazeta? Është turp i Zotit, se neve tani jemi popullë dhe kur shikojmë këshu laktarisemi. Mm. Më bërë i përshtype për nda ju bora. Okej, mirë bërë. Janë gënjeshtra, mos i shkruen këto gjera. Mos prenotoni ati. Por zotin, unë dhe një 10 ditë doja t'i jepje asa i fermirës një 5.000 lekë që dhe nuk pa pranonte. Oh. Po, të memoriali Fierit, gjithë po detja. Nuk e ditë spitali këte e nga se mani, po ati e ishte kishe shumë. E, kuptova, po s'kap se mani se paguan, zonjë, këtu gjithë. Faleminderit të dashur që morë. Faleminderit dhe ju. Ditë mbarë të uroj, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Po, flisni ju lutem. Era e fundit, alo, mirëmëngjesi. Iki me telefonatën tjetër. Alo. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Malushin e mi. Po. Në e të bëjë e pyte. Më kalim nuse e djali tani. Me jetë gjatë. Edhe rama e bëjë i bujo. Do marri kaqë leke, do marri aqë leke. Do marri kaqë, do marri aqë, si mas fëmive. Do marri 400.000 leke i pare. Edhe puna vada dje, registrova fëmin, pur më thanë mua da nuk ka leke, shekjë dhe drejta aqë e një radhe, e kaloj radhe, do vëmë. Edhe nuk i rapin. Da ti se e drejta, do vëmë, ti stakon, marri në për stakon. Ku ka lindur nuse e djali? Nuse dë mujka, do më në qeshorë. Jo, ka lindur në Shqipëri? Jo, ka lindur në Itali, por rrisimi e bëm këtu në Shqipëri. Êshtë hequr bonusi për ata që lindin jashtë të ndërruar? Êshtë hequr bonusi? Po. A, supo. Ata që jetojnë jashtë nuk marrin, përveç atyre që lindin në Shqipëri. A, do më thënë ata që lindin në Shqipëri marrin, nësa ata Itali. Po, 400 për të parin, 800 për të dytin, 1.200.000 me të vjetra si gjithmonë. Shko me telefonat tjetër, mirë mëgjes. Alo. Po flisti. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, are. Përshëndetje për emisioni juaj. Faleminderit. Lodi. Po. Ju mora dje në telefon. Mhm. Më dëgjoni? Të dëgjoj, hape atë. Bravo. Edhe më thot ju që të më dërgoni numërin e telefonit. Jo dërgove mesaj. Ku ma dërgove mesaj?
Më dëgjon? Po të dëgjoj, po mos më pyet, më të lutem. Po do? Më thuaj, fol. Për problemin e rrugës, më mbyllën këta. Edhe më tha tyve që do dërgojmë në gazetar. Ju lutëm shumë, po presim neve. Po për cilin rastin dhe ruës, s'po më shpjegon asgjë. Shumë keq. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Shlerguar? Ty jo. Apo ty po. Do të kishte bërë aplikim më herët. Jemi në më pak se 15 minutat e fundit e emisionit për sot. Ju presim në 0688-99-00-008-0688-654-639. Mirë mëgjes. Alo? Përshëndetje. U lezërin televizori, zotri, të lutem. Të lutem. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, po duhet a ullin zërin televizorit. E ulla fare. Falimderit, urdroni. Unë jam një... Një zotri nga Golemi, du kam një shqecim, kam këtu e 30 vjetë me djalin. Për qëfar keni 30 vjetë? Kam shumë një djalin me epilepsi. A, okej. Kam vodë, Klodi, kam jetë të kam rritë 5 kalemaj, vetë me 2 duar. Në bushi kam punuar, kam arë në Golem, rritë këtu tani, kam 20 vjetë me qera. Më thuaj problemin, të lutam. Djali është shumë me epilepsi, dhe nuk më japin kemp djalit. Janë dorën kemp para një 10 vjetë aty në Kavaj. Me letra që kisha, se qova në Greqi, me kemp kam ikur pa paguar 4000 euro. Po të lutem, më thuaj problemin, nuk na duhet kjo pjesë ndëruar, më thuaj problemin, cili është problemi juaj? Problemi është që në mua nuk më japin këta të komisioni lartë, djalin e kam të shtruar disa herë me video, e kam shtruar në Durrës, në Tiranë. Nuk i api kemë nuk i takonë, thonë, ku t'i gjenë paratës jo? Aja a që vuanë sa unë e di shkredi, jam 70 vjeqë pensionistë. Kur keni api kërë? Pra te, kam i pension 150.000 lekë dhe ja përgojën qira në shpisë. A i ka një djarë dhe nusën, me qira e kam këtu në te, unë ja përgoj lekë dhe qira. Po kjo e drejta përfitimit kembi, i nëruar e kemi thënë gjithmonë, që e drejta për të përfituar kembë është një e drejt që përfitohet duke aplikuar, dhe nëse komisioni vendos pasaj që nuk aplikohet, bëhet ankimimi dhe pastaj aplikimi tjetër, më kupton, pra është komisioni ai që vendos për këmbët. Okej, okay, shkojmë tjetër telefonues. Mirëmëngjesi. Hala. Urdhro. Klodi? Po. Nadi Amir, Klodi. Urdhroni. E fshat nga Parisi, vogë. Po pse thua Nadi Amir ti nga Parisi, sigur je nga Shkodra? Po mirë, ka kombinojmë ne. Po pra, po ti ngëlloj shumë bukur prandaj. Po. Një korçar thot Nadi Amir. Jam pekorçe. Pekorçe, është më ngrohe shpirtin jetë keqe. A, të u bërë se gollë ati, po, si të kallë akorti. Si e më gollë? Mirë për e të një mili. E në që e, i gjonë. Ja. A mirë më për ju bëjmë kuaj dhe dhe qilë dhe qiska. Ne, si do bëjmë të murët në këtë, të mundje. Po, fiks, mire ke. Ura? Mire ke, them, ashtu është. E, po, mire kam, po, bëj një përçapje ande. Ua, sa herë të duash ti, po, a mjafton? Po. Nuk duan ata. Po të donin? E përsi, si, dhe tali më rrugu e të më fatë për shpejnë të edhin me turinë. Të drejtë ke? Mirë, drejtë, po, atë ashtë rëmë, bojmë me dhe. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Që vëmë shërbëj kjo sirua e pali. Mirë, vla. Mirë. Ti esh mirë. Shëndet. Hajde, qau, qau. Hajde, shkëmi telefonat tjetër, alo, për shëndetje. Shlerguar. Okej, okay, presim pak. Mos abuzoni me lirin e fjales. Êshtë e shenë fjala. Alo, mi mëgjesi. Alo. Urdroni. Mi mëgjes. Flis një rudën. Alo. Alo, mirëmëngjesi.
Uleni zërin e televizorit, ju lutem dhe flisni. Alo? Uleni zërin e televizorit. Zonj. Alo, po shëndetje. Zotri, qarë jetë, qunë. Po ule zërin e televizorit, tani të lutem. Alo, po shëndetje. Po shëndetje, si e? Ule mo zërin e televizorit, lërë si jam. Alo? Urdroni. Po shëndetje, si jeni. Po shëndetje. Lutem, kam plesht 65 vjeç. Da. Edhe ku ngrejnë pensionit, lutem, pensionat, ku ngrejnë, lutem. Në 7.5, iki me telefonat tjetër, rezit, lutem. Alo, mi mëgjesi. Ule një zërin televizorit, ju lutem, mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Urdroni. Urdroni, zonjë. Kemi një emision shumë të bukur. O, erdi zemra ime. Urdro. Pra ne hyni në zemrën e popullit shqiptar. Ah. Bëni me shqiptarët e mos u bëni me të tjerët. Aha. Ndihmojeni për ankesat që kanë, për nevojat që kanë. Më duke se dhe të adam përgjigjen. Cilën përgjigjen? Pra, ta nam përdigjën ataj nënës. Pra, sot, që po të kërkojnë për humjen e vite dhe pensionit, kërkojnë invaliditetin që nuk e japën që i takon. Gjithë medjave, boni o gazetarë, boni me popullin, se nuk do t'ju vikeqë. Mos e le një Shqiprin të rëmkoj, ju falimderit. Falimderit. Që ke shtruar sot. Iki me telefonat tjetër, alo, për shëndetje. Shtruar. Se dini fjallën shtruar. Alo, për shëndetje. Alo. Alo, për shëndetje. Urdro. Iki me tjetër. Nuk lejo e dujeri ndërruar. Alo, për mëgjes. Alo. Për shëndetje. Për shëndetje. Dhe sa kështë do një frik me Klodin. Klodin jam. Si jeni, mirë. Të urojë muaj të mbarë, mbi gjitha suksese dhe në largohet kjo vapa sa më shpeti. E, vështirë kjo, e fundit. E, që do përnë, e ka kohën. Nga jeni ju, nga flisni? Unë flasë nga Tiroma, jo më Tironca. Më duke si nga Korça, thashtë shneti me vapën. Jo më jo, jo më jo. A me qërë e bonet? Po tani gjuha letrale do flasim, do i përshtatemi, apo jo? Pa tjetër, ku sho Tirona së të mërtate? Urdra? Tani kisha... Vrej herë vërdal. Të vogër. Ma thuaj. Kur ke aplikua një për një certifikat pronësie të i Albania, dhe nuk e marë përgjigje, a kemi të drejtë të aplikojmë për sëri? Shiko, pasi aplikohet për certifikatën e pronësisë, janë tre aplikime të tjera pa pagesë, që quhen AV0. Në rast se edhe pas këtyre të treve nuk merr përgjigje, patjetër që mund të aplikosh sërish. Do të thonë duhet të aplikon dhe tre herë të tjera. AV0 quhet? Po, aplikim pa pagesë. Mirë, rrafsh, faleminderit gjithsesi. Faleminderit, jo faleminderit. Ececec, kemi tjetër? Mirëmëngjes. Jo, e kishim bajtur. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dashur. O të kom arradhe di, për një, alë jam nga Komza, një 65 vjeçare, kom më dalë në telefon, në pension, kur kom dalë, ka dalë i pensioni, i mërë e kujë e shatë thamë se jemi shumë cikletohet në berejt. Edhe, a mund të aplikoj e keni si të bje, si të ashton, si mështi, e gjithë mbolë, se na për të ditën të marrim, se na si si dim shte zonat marrim me në tregu. Ku të aplikosh, për qëfar? Për ulli, për më ka dalë pensioni 98.000 lek. Të ka dalë pak? Pak, se kom pas 16 vjetë punë shteti, i kom pas edhe kom pagu 8 vjetë. Nuk kom pagu në i gjantë ma dhe se s'kom pas lekët herë. Po mund të bosh, kërkes për rishqyrtim pensioni, zaj. Po, a me shkrim, a me... Jo, me jelbenja.
Po, a mund të usonë nuk dhe, ta të marrë dhe dhe, si të më sëqarë është me e, se më ku më të i shala më në marrë dhe. Ma le nume e telefonit djeti? Po, nume e telefonit ti. Po, ma lërë. 068. 24. Largoj pak telefonit, lutem, hiqe nga kufja nëse kem, se besoj kufja pa. Po, e shumë kufja, vishkëm telefon. 06? 06-18. Aha. 24. Po. 06-18. Mhm. 8. Po. 8-8. 8-5-8. 8-8. Oto 5-8. Ma ato të në tete, se për zëtë së kopia të otën. Ate, oto është teta. Zëti, me detë për me. Shiko, tet, 4 plus 4, apo jo? Tet, 5, 8. E, kuptova. Tet, 5, 8. Mirë, të falenderoj shumë. Pat, o, zëti trujt, zëti trujt. Qofta se te do t'i bësh të gjona, mos të gjesha, o plasha, vish me t'pa për njët me t'ora ose je fleri gjali. Falenderoj shumë. Zëti trujt. Me telefonat tjetër. Falenderoj shumë. Iki me tjetër telefonuas, më mëgjesi. Alo, përshëndetje. Nuk fletë, e mbyllim. Në presim tjetër. Kemi edhe pak minuta kohë në dispozicion deri në përfundim, ora 8:51 thuaj se jemi në fund të programit. Okej. Okay. Kemi telefonat? Rez. Mirëmëngjes. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Iki me tjetër, pra. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Flasim nga Firi. Po zaj. Unë kam marrë në datën 3 korrikë, Donika Qala, për një dokument të toke të pronësh, për atë certifikatën. Po? Jeni, e keni quar të kërkesë. Donika? Qala. Qala. Po. Jemi në pritjet përgjigje, zaj. Rofsh. Faleminderit ty. Kemi kohë për një tjetër rres apo ikim? Ndjes. Tali. Edhe një telefonat tjetër, shpejt e shpejt. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni ju lutem, mirëmëngjes. Alo. Ikim tani se nuk kemi më kohë. E mbyllim. Okej, okay. Faleminderit gjithë që u bën pjesë. Takohemi gjatë ditës në lajme së bashku dhe nesër në emision. Ditë bukur, muaj të bukur gjithë. Faleminderit edhe një herë. Ciao.